Po mi më janë entuziast. Çfarë prisni ju? Po fituan ata, më do gëzoj. Po jo, dakor, dakor, u thjesht po komentoj, po dua të di pse Bushati nuk është dakord me logjikën tënde. Nuk jam dakord se ky nuk është një koment moral. Edhe mua nuk më pëlqen Berisha, duhet kishte ikë 197. Po nuk varet nga pëlqyeshmëria ime. Unë them, të gjithë këta maskarej që janë fush, duhet kenë rregullat barabarta loje. Tu rregullat e lojës funksionojnë vetëm për hajdutin që është në pushtet. Dhe prandaj këtu nuk mund të bëhet një koment që çfarë votuan shqiptarët. Shqiptarët janë gjithë vjedhur sepse shqiptarët kishin dhe parti proatlantiste. Ali Beaj, pse se votuan? Kishin dhe këtë që votova unë, Arlind Çori. Pse nuk e votuan? E deklarove votën. Pse? Kam një muaj që e kam. Ke një muaj që e ke deklaruar edhe sot nuk e ndryshuar nga qëndrimi. Jo, padyshim. Domethënë, këtu nuk ishte se opozitë kishin mundësi vetëm Saliu. Por këtu ka ardhur Gjermani që nuk lët mbi fije Bari. As fije Saliu, as fije Ali Bashe, as fije Nis Mathurje dhe as fije Lëvizja Bashk. Pra nuk është vjedhur këtu opozita e like Floririt dhe Sali Gërbeck. Këtu i është vjedhur çdo njeri që është kundër këtij regjimi.